Edhe një material nga fusha e librit, Lumniere Xhapisha është autore e librit Hapi Krahët. Kjo është vepra e saj e parë kushtuar vogluzhve parashkollor. Lumnia tash 23 vjet me radhë punon në parashkollorën Solidariteti në Ulqin. Për librin në fjalë dhe për punën e saj flet raporti në vazhdim. Lumniere Xhapisha është punëtore e arsimit. Ajo ka 23 vite që punon edukatore në parashkollorën Solidariteti në Ulqin. Në panajirin e librit që umbajt në muajnë korrik në Ulqin, ajo prezentua me librin e saj të parë të tituluar Hapi Krahët. Ky libër është i paraparë për moshat parashkollore. Hapi Krahët është një libër me të cilin unë u prezentova për herë të parë në panajirë që mbahet rregullisht në qytetin tonë. Ky është një libër i cili është i përpiluar për moshat parashkollore, pasi që edhe vetë jam edukatore, që punoj 23 vite në kopshtin e fëmijëve dhe i hyra kësaj pune të botoj një libër të këtillë. Si erdhi deri tek ideja e botimit të këtij libri? Çfarë të shtyri? Do thotë ka shumë vite në këtë profesion dhe vendose tani të botosh të libër. Po vitëm e rallë ne u ballafaqonim me një boshllëk të tillë, nuk kishim një libër. Kjo flet punë siç e quajmë na këtu në foshnjore, na mungonte në gjuhën tonë dhe kjo më nxiti mu, kolegët e mia të marrim diçka iniciativë të punojmë në këtë drejtim dhe kështu ja nisëm punës të trajtojmë një flet punë të tillë, një libër të tillë. Lotrat dhe materialet didaktike nuk mungonin në kopsht, por gjithnjë mbetë një boshllëk mungesa një libri për fëmijët e parashkollorës në gjuhën shqipe. Ky fakt nxiti Lumnien dhe kolegët e saj si dhe prindërit që të punojnë në përpilimin e një teksti të tillë. Me këtë material ajo konkurojnë në fondin për pakica, ku projekti i saj u përkra dhe kështu realizua botimi i këtij libri, por edhe me ndihmën e bashkëpunëtorëve. Kjo është material të cilin unë e kisha të mbledhur vite më rallë, por më desh të asortoj, të klasifikoj dhe me këtë material unë konkurova në konkursin të cilin e shpallin fondi për pakica, ato e pan të ullës që ja vlen të ndihmohet botimin i këti libri dhe kështu me ndihmën e tyre unë arrita të realizoj botimin e këti libri. Për krahje për botimin e këti librit kam pasur edhe nga kolegët e mia bashkëpunëtorët, duke filluar prej kërë redaktorit, redaktores, lektorit, korektorit, të gjithë më rallë, ato me ndihmuan në botimin e këtij librit pa asnjë kompenzim material. Jo që me ndihmuan mu si individë, por ato ndihmuan fëmijët tanë, ndihmuan brezët tonë, ndihmuan të ardhmen tonë. Sa të rëndësishme janë fletushka të tjeda, libra të tjeda për këta vogëlush, nga vetë fakti që ju keni vite që punoni me këta fëmijë, sa rëndësi kanë ata për to? Ky është një libër që ka rëndësi të madhe për ne punëtorët e arsimit, se lodrat, mjetet didaktike na i kemi çdo vit të siguruar nga shkolla. Mirë po na mungonte një libër e tillë që të konkretizonin punën, që ky libër të nxitte dashurinë për punë tek fëmijët dhe ta bëjmë si urlilse ndërmjet fëmijës, prindrit dhe edukatorës. Nëse gjatë ditës punojmë diçka në këtë libër, fëmija nuk arrin ta realizojë, libri të jepet të shtëpia, ta vazhdojnë bashkë me prindrin dhe të nesërmën ta sjellin në kopsht pa dëmtuar, pra fëmija të dinë të sillet me libri. Si ke emrin? Sara Elasi. Sa vjeç je? 5. Ço do na recitosh? Hapi krahët. Hapi krahët, por si zogje tufa tufa fluturuam, sot s'ka ti, shkolla dasur. Hapi krahët, por si nënë na më në gjik, për herë të parë unë gëm nga nëna, ne këtu ato në stëpi, mirë që gjetëm shkolla mala, shkolla me këtë shumë fëmi. Faleminderit, ndërsa ti si ke emrin? Gjelëfën. E çfarë do na recitosh? Shkolla ime. Shkolla ime, sa me qef që shkoj, unë në shkollën time, më susën në ndigjoj, kur me jep më sime. Kur kësem në shtëpi mu, ose plot gëzime, për me dhe mu më rinke shkolla ime. Këto dy vjersha të recituara nga voglushit e grupit Guaska i përkasin libri të ri Hapi Krahët, por në këtë libër gjinden krahas vjershave edhe tregime, labirinte, gjegjeza, hapat e parë në botën e logjikës dhe matematikës, numrat si dhe njohja shkronjave për mes lojes. Libri ka të përfshim, ishte i gërshetuar pra me gjegjeza, pauza, tregime të shkurta, ka pjesë për ilustrim, ka të dhënën edhe një sër labirintesh, por janë të dhënën edhe elementet e para të matematikës, logjikës, janë edhe shkronjat, shkronjat të mësohen si shkronja, por në përmes lojës fëmijëve të ofrohen edhe shkronjat. Mendon që unë të ardhmen të vazhdosh të realizosh gjërat të tila, pikërish të botonsh doshta edhe libra të tila të kësaj natyre?
Pa, kishte me kesh një nisëm e mirë, kishte me qenë e ullës të vazhdojmë, jo vetëm unë, por edhe kolegët e mi, kolegët e mija, të punojmë në këtë drejtim. Ndërsa unë për vete jam në punim në mbledhje të një libri me gjë e gjëza, fjalë të hurta, të cilën shpresoj se në panajirin e arshëm do të kemë suset dhe të arrita botojtë.